Vrasja makabre 8 vjeçarit në Fier pak ditë më parë ka prekur thellë mbar opinionin publik shqiptar. Qytetarët e Bulqizës shprehen se për të tilla ngjarje duhet të rikthehet dënimi me vdekje, në mënyrë që ato të mos përsëriten më. Bulqizakët shprehen thellësisht të tronditur për atë që i ka ndodhur një fëmijë vetëm 8 vjeç, ndërsa kërkojnë që autorit të marrë ndëshkim shembullor. A e dënim me varje, po nasi vi në Europa la. Kur shkëm në Europa, na heki në këta dënimin me varje. A e përmënimin tem për Zot da bath, duhet varë dhe gjek. Po të ketë liq me varje, me që se nuk ka liq, atëhe nuk ekziston kodin ton penal, dhe atëhere nuk e disës që shka mund ndodhë ma të loj. Mendimi im është po, është hek para kohë këtu penal. Dënimi me vdekje duhet të ekzistojë. Ka shumë vende, Suedia që aderon në Europë dhe ka linë. Suedia aderon në Europë. Ashtë shtetë europian, por ashtë me të ri. Edhe ekziston. Për mua, mendimi im duhet ekzistoj, me vare dhe me vdekje. Ka tipe që nuk ishe bërë shërqërisë, duhet në levinu. Ta kishë në hikë, që afesh? Zduhet e? Po, a vetë maja në një gjirë. Duhet të ekzistoj që kemë ta. Tjetë të vratë min, duhet vra. Duhet bëhet dënim me vdekje, se zban. Ai duhet mëre varje. Varje pa asnjë lloj diskutimi, nuk rritet fëmia. Dënim maksimum. Se kemi dënim me vdekje, po duhet bëhet dënim me vdekje, se në Shqipëri janë të bëhë shumë skandale. Duhet i varish mes qytetit që të shofaj kriminali që mos e bëje më atë punë. Ligji me vdekje duhet ekzistoj, por kush vret let vrasin, çdo lloj fushë qoftë. Të çdo lloj moshe qoftë, kush vret let vras. Kjo është gjithë ajo që mendoj unë, se ligji me vdekje përfitojnë edhe shumë tjerë pastaj. Kush merr jetën e tjetrit le ta paguaj me jetën e vet. Mendimi dënimi maksimal nga gjykata. Po tjetër me vdekje po a ka ligj? Varja dhe djeki me bëzim, si që ka dashe me djekat o fmin. A jë me vdekje? Jo, vdekje e falat. Mas makine, zvar, ta shof, popli më, ta shof popli. Vrasi shmin, 8 vjes mor, e, qa bon, tore, o njerës, o nuk e kuptoj. Për rikthimin e dënimit me vdekje, ka nisur një fushat për mbledhjen e firmave, duke marrë shkas nga vrasja e 8 vjeçarit Mateo.